Mirë mbrama, gjithë shikuesve dhe se mikrofonit, si që kena premtu në episodin e fundit, që na kena me vazhdu me dheze në verë, diçka krejt ma ndryshe, si gjithmonë. Mirë mbrama, Margarit. Mirë mbrama, Ben. Sot pe dhezim verën me kom të marë, që ashtu që sheke dhesti mikrofonin fillim me episodin e parë. Për mu është hera e parë me intervistu artistin më të kërku, muj me thonë shlirë, në krejt Shqiptarin, po mdo këtë shtyjen me pas ndarsma. Inshallah s'më vjen rani me u shty edhe unë edhe vjen. Me neve sot është Labinot Tahiri, mirë se na erdhe, knaqësi. Mirë se u gjeta Margareta, Bini, në emisionin e radhës, të dytin, masi të ka bo buj, kur e kam nisur me çelës. Po, Se kam mbyll alo, alo e ki hapësirë. La, po du me falënderu publikisht që s'ke hezitu edhe herën e parë. Do më thonë, edhe jam, më kanë pyet krejt qysh e ke nis, edhe e kom përmend gjithmonë, që e kom nis me Labin, edhe se masanej krejt që kanë ardhë, u ditë veç emisionin ku u kanë, ku kam rri, po me besu, me ardhë i pari, u kanë, qajo u kanë për mu, që nuk muj me harru kurrë. Këtë gjë e ka cek edhe në episodin e fundit, po Lab kur e sheh aty numrin Bini, Laba po vjen sot në emision. A thu na herë ka, më lodhi që kë s'moj mu. Sot më tregujt drejt i thash, jam i lodh, po s'un i tham jo, se moti nina me Binin edhe kena punu gjatë edhe na ka met një jarani. Nëse Bini pak më ka shmon, ka ak me ka kryeqyteti. Ja, po gjithmonë. S'po vjen Ferizaj veç. Ku m'ja prish strofologun, ku me marrë apet are. S'di valla ka njerë po thot jam Ferizaj, a nashta veç pe përdor si me ik qështu. Nuk jam Ferizaj, do të me thonë gjithë. Do të bazën e kena atje. Mirë me e lanë kështu gjatë emisionit, po si story është që na ka ndodhë. Nashta Bini e ka harru, po unë s'e kam harru. Po kur t'ja nisi i kujtohet. I kujtohet. Po kemi qenë tu udhëtu me tren prej Düsseldorfit për në Zyrih. Edhe Lodhshmi mramje shumë, po në atë kohë nuk kena pas kredit kartela me marrë kerr dhe me rent, u deshke me IC u konë, treni, edhe udhëtojshme me tren zakonisht, edhe unë e Bini, kemi qenë në tren, mirë po nuk ka pas vend, qaq shumë ka pas atë ditë, sigurisht ka qenë e shtune, e na prej premtes të shtunë me zonë dikun mramje tjetër diskotekë, Kemi fjet te veni ku kanë qenë bicikletat. Te di sa qa. Edhe në atë kohë kemi pas fotoaparat me vete kështu, se s'kena pas, kena pas Nokia 2004-3 është kjo kohë. Do fotografi jashtëzakonisht të mira, edhe do lekë kena pas me vete, edhe na qaq të lodht, ekstremisht të lodht, na ka zonë gjumi, kur na ka dalë gjumi, ka do më thonë ai, si mi thonë, ai bileta se të na i kena thonë kondukter, s'di e i thënë, hala ashtu, edhe, na, më prekin mu faktikisht edhe u zgjova prej gjumit, tha, ku jeni tu shku, tha, është në Cyre, tha, ne, tha, dokumentat, ne, dokumentat, kuleta i shkon në tokë aty, po fati dokumentat jo, po paret ne kishin marrë këtë edhe qatë aparat që i na fotografu në qatë ditë në atë kohë. Këtë që kena pas, qatë torë që kena pas. është një storie që më ka pas lënë, me do më thonë, përshtypje, që me ja ditë punën, me ja ditë mundin karrierës që kemi qenë gjithëherë të lodhë, po s'jemi nalë, kemi vazhdu, kemi punu. Kështu. Po, unë e kom përmen atë. Unë e kam jek shumë, do më thonë, në karrierë, nuk e kemi pas përkrahjen prej artistave mas luftës. Qysh, Se kena pas na sa na ju kena dhonë. Na ju kena dhonë të tjerëve dhe kjo dihet botërisht, sepse unë jo kam mundësu shumë artistit me bo të vete, do më thonë, ai s'ka pas as emën, as një gjë. Po menoj diçka në YouTube ose naj kongë ti personale, po unë ja kom mundësu me bo duet, veç me ja dhon mundësinë, sepse këtë jetë është mirë me ja dhon mundësi dikujt edhe më ne e dhon, pastaj Zoti na i trason rrugë secilit. E, i falenderoj ata që kanë qenë mirënjohës në emisionet e ju edhe e kanë treguar atë mirënjohjen se ashtu ka qenë, edhe ndoshta i keni po edhe kohët e fundit i publikoj storyt e tjerëve, po nuk kam dëgjuar që ka artistës që ju lypin para me me jau qit storyt, po te unë nuk ka rëndësi parja për një story, sepse është mundësia. Do me thonë, ti gjithmonë ke qenë qështu bujar, ka njeri që ke dash me i suportu tjerët, faktikisht tash pe lidhi pak me një temë tjetër, po edhe ngjarja e fundit që ka ndodhur me atë punëtorin, kemi pa shumë lajme që Lavi ka ndihmu. Ajo ishte një, një shpërblim, po unë, shpërblimi me lëmosh me ndihmë dallon shumë. Çka do me thonë ajo? Unë, nëse unë rrëzona dhe zotria unë ndihmon me më çu deri në spital, unë jam i obligun shpirtnisht me shpërbly. Por ai është punëtor i institucioneve të shtetit. Edhe u kam dash me i dhonë sugjerim shtetit që ose qeverisë edhe ministrive që punëtori që punon edhe në atë gjendje duhet më shpërbly shumë. Tash pak ka rëndësi sa i kanë tarnat ata. Edhe unë e kam bërë gjest shpirtnisht edhe e bëj edhe nuk ka ndonjë farë dileme të ona, që sot shembull për një vajzë Arni, Arnesa Gashi, që është e sëmur, më kërku me ndihmu, e postova, edhe i ndihmoj edhe asaj, kurgjë s'është. Po, ishte temë kogja virale rasti Po atij për zotëriut. ndryshe, po për ndryshe, po do me thonë që Labi krejt rastet që i ndihmon, nuk i bën krejt publike. Për ato jam dëshmitar. Ka shumë që s'i bëj publike. Do me thonë se edhe ka reagime ka që bazohen veç te një, do me thonë Labi ndoshta i bën 50 një e qet. Po, apo kupton, nuk është gjithmonë veç kur e poston Labi. Labi bën që shumë sene që nuk shihen. Komentoj me njerëzit shumë, ju kthej mesazhet në Instagram. ë Do të thonë, kërkojnë gjëra bazike ushqimore me ju ble, nuk i qes në story ato. Po, normale është. Hajde filan vend, ose e çojnë ndonjë shok timin, ose vllaun, jep 100 euro, vazhdon edhe e kryn punë, po s'i qes ka 100 euro aty. Unë atij s'i kom ble asgjë. Tha, e kom shpërbly për pikë të qefit dhe ishalla veç ja sheh hajrin e shkon në pushim me ato pare kënaqet. Dhe t'japin plot ashtu. Kur pi qet qeveria ka 100 euro, e ka 50 euro. Po gëzohen, po thonë, a, filan kryeministri, filan ai tjetri, na i ka qit ka 100 euro. Po, kur po i ban bamirësi Ronaldo e Messi, a, që sa i mirë. E kur ban një shqiptar juve, jo Labi, se s'ka, s'ka rëndësi, se me mbujt do. Edhe Nënë Tereza që është në vorr, Mundohen me çu mi thon ke bo gabim që ki ndihmu. Po kupton që që ki bo publike ato raste që ka shpëtuar. Po kupton? Po këtë filozofi s'ka nevojë. E dyta, populli jon që 26 vjet ka dalë pi luftës. Pse dikush ka bo luks të jetës sot. Jo krejt kanë luks të jetës. Normalisht ka shumë që. Pastaj edhe unë jam një person që një periudhë të jetës e kemi pas vështirë, familjarisht. Jo veç unë, po 90% e popullsisë shqiptare të Kosovës. Krejt kena pas vështirësi, normal. Çka du me thonë? Për atë për atë fakt unë mundohna me ndihmu edhe me dhon pozitivitet se nuk jena në New York ose nuk e kena pavarësinë që 300 vjet. Po që 26 vjet, plus e kena të rrezikuar pavarësinë. Po edhe një shembull për artista tjerë se ndoshta ka prej atyre që kanë të ardhura, po thjesht s'ju bjen men me i ndihmu dikujt. Ata veç duhet me ditë një sen, që më pas konë Zoti jo i meçëm, e kish falë veç një Labinot në këtë botë. Edhe këtë djoja jam, edhe Kosova, edhe këto lukse këtë mija, da? Po jena këtu një 10 veta, edhe këtu një 20 mas kamerave, se cilit do të m'ja dhonë mundësi me ecë përpara. Edhe neve na e ka dhonë mundësinë. Që kur gjë mos mas që dhonë, ka ardhë Amerika, NATO, edhe UÇK, edhe ata tjerë që kanë dhonë funksione politik, do më thonë që kanë qenë funksional, funksionar politik, kanë dhonë kontribut, na jena të folë të shqip, po të knaqë. Se vallaj, na shta kishmi pos qysh musafir edhe që flasin me neve sërbish ose këngëtarë, artista sërb, qysh i kanë pas përpara Shylevek Kosovën. Këto kanë knu, me ceca me knej. Po, atë ka ndodhë për shembull në rast dikush me të ftu n'darsëm me këndu, po me të thonë Lab, po më vjen shumë keq se nuk kam pare, a mundesh me, me këndu pas një cent? Nuk, nuk maj men është, ko pas, dashme që më kënu pas një cent. Po, normal. Po nuk Ata që e ftojnë ata veç mirren vesh paraprakisht. Po, nuk më nuk menoj ashtu, po ka pas raste që ju kom shku ma lirë, për shembull. Po. Specifike Po. Cila kategori, po, Po, e shumë kuptueshme. raste. Pastaj janë të argumentuar, mos gabofsha, dikun 100 mbrëmje ose më shumë humanitare që kom pas. Me ime i shiku në Google, dalin posterat, mbrëmje humanitare, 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 vite, domethënë 2004-5, e tutje. E sot apo na këndon pa pare. Qëtë një pare, që të në plekën. La, sa ke menu me kënu sonte? As... Pasha, a zonë, ke ti menu- djorën spontanisht, me Po, dhe. vibes, për këshyrë në e konë, cila më të më vjen. Qa këshëm kënu diçka bashkë. Margarete, ja kina i pikë muzikore? Jo, nësë po voli se gjithë balada kënon. Balada? Palot për kënaj. Cilën të bëna? Koha e mirë, vendi i mirë, i bukur, Cilën e kemi menu? shtëpia bukur këtu, Po, vendi i lirshëm. shumë. Hajt, ama një gemal. E, po këthinë në ato në shime tani. Dy sy që më deshtën, dy bus që më vran, Unë dhe u tretën, të thyrë me lan. A jam unë i vetmi, që si nga t'jam baj, që i pranoj gabimet, edhe kur s'kam faj. E di se nuk je e vetëm, e di se ke një tjetër, edhe pse ende je me mua. Ndoshta tani s'lodhësh fare, por më vonë do të më kërkosh falje. Kush do t'i fal me katë tua, s'do t'a fal sa t'jam gjallë. Një zë që më fliste me plot dashuri, e humbi kuptimin në këtë natë me shi. A jam unë i vetmi, malet, që s'di nga t'jam baj, që i pranoj gabimet, edhe kur s'kam faj. E di që nuk je e vetëm, e di që ke një tjetër, edhe pse ende je me mua. Ndoshta tani s'lodhësh fare, por më vonë do të më kërkosh falje. Kush do t'i fal me katë tua, s'do t'a fal sa t'jam gjallë. A ka shumë plak, a ka shumë plak, a ka shumë bravo. O, bima një sprej se mi skojat. Jo, jo, por në me, bima, kështu në emision. Hajde, mos tani. Ja, e se nuj s'ka qitë, faleminderit. Mos gaboni me pre. Ja, që shtë lele. Dhe në kiamet. Qështu kur dojnë ambient jashtë, s'ka Po ja veni nisë më pak bukur, që si far majmuna pishine e kru. mirë, me të nejt, me tapina i far... Gin toniki, jo, gin tonik, më kish knas, po. Edhe ora, perfekt. Ma bo, as ka ta. Vazhdo naja. Vera, Allah, vera. A jena të gjiru mjestër? Mjeshtër? Po, a? Të vedu gagjini, a? Zemrën jam. Ma të mirët. Dyrë të keq kështu i kum pas gjithë. Dukagjini, Radi a? Dukagjini këty nërë, po na edhe Radi Dukagjini për para, kërë që të ke numër një labi, votim, ba, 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 ba. Ata u mënojshin do më mshkel, këtë e poshtë, ai Dukagjini unë i Ka përkrah gjithmonë. Normal, edhe Ermoli, Panduri, ka një shumë, sidomos në kohën kur kam qenë në parlament. E molin e kena shumë shok, drejtorin. Qëre mos më ndoni Përshëndesim shumë. serioz, unë jam tip i lirë, folëm, knaqem, mos tani. Edhe që ti sërë s'ka s'ka të spontane. Po së më atër, mi mbrëma, shiqoni, sonde kemi artistë, o grajsh që vëlla, sonde lobi është, kom e knu, kom, edhe kena me... Do, bo se kemi fa. në projekt me boçat për verës. Pasha, zotin, projekte i kena, te din se kena dy të mira, po... Unë e pak mirë na pak me këto situatën globale, sidomos kjo lufta Iran. A mendon që ka ndiku që kjo situata e fundit? Po, Në përgjithësi se unë po flas edhe me biznese tjera, jo veç muzikës. Stagnojnë krejt, nuk po guxojnë me krejt investu, që po. Ka ndiku mas pari psiqikisht, janë katu të njerëz. Është një farë heshtje, një farë pasiguria, nuk e di. Edhe Po, edhe dëgjoj njerëz të thonë bleni mill, bleni sane se është u bo lufta, po thonë që Ja, ca nuk bo lufta tret, nuk vyn milli as kurrë hiç. Qërë, na të fund, qërë, na thojnë as na i le neve shqiptarëve, se kur thot Gjermania dhe i ka thonë, i e keni parë lajme, ku i ka thonë që bani gati për 3 ditë gjanat ushqimore me i pas rezerva, bunkerat, pastroni që i kanë pas përpara. Do thonë, nuk ka fort që mos më bo marak, po megjithatë na shqiptarët, hajtë se Hajtë se bëhet mirë. Po, atë mirë, na e kena atë fjalën, edhe besoj që bëhet mirë. Po, zakonisht kohët e fundit jam lidhur me qatë situatë, do të thonë, shkaku i luftës, edhe që po ndodh për ditë, ku me ditë tash ku kris në ikon tjetër. Zë një edhe farë me bo për këtë luftë, se e kështu bo. Nije. Po, e dyta, do, te di që unë kam dëshirë me pas temë, kongë, tematik, jo veç kongë, hajtë veç ta qes në YouTube. Mas pak të në marrë pare për YouTube sa për informacion, se kur Po Do thonë, kur s'kum pas burime tjera nuk u marr. Pa dyshim, po bënoj, unë e kom pas si artist, e kom pas primare që kur të shkoj në diskotek, atë mi pas publikun aj që është, i dini sa është numri tyne, faleminderit për tyre që vinë. YouTube, ka bëllë që do të me fitu edhe për saj, edhe do të mi najt gati YouTube, se unë s'unë i kom najt fort gati. Për ndryshe, Margaret Teden, Lobi është, popullit. po, edhe është më i kërkuari edhe është për muzikës pop folk, i vetmi vet që i stërmbush klubët. Ja, po. Po. Faleminderit. Po. Alo, Ajo është alo, që po shjet- ndojnë, alo. Ajo është Jo, që po nu me nejt modest, kënoj live, po edhe ku dojmë playback, kam konga playback, 200 kongë i kam, jo 200 kam ma shumë, gabova. 4 ditë me knu kokon. Po se sha. Edhe veç e shtit CD-n edhe graj playback. Ndoshta është edhe ky afirmiteti që ke kriju, tu bashkëpunu me ta, tu fol me ta, tu thi mesazhet. Mandej njerëz nihen më afër, edhe dashnia mandej është më ndryshe. Lobi gjithë u kon i afërt, kur s'u kon me në madh, gjithë u kon që kanë mujt në atë kuptimin, ju ka dhënë mundësi. Për muzikanta, për këngëtar, s'po flas, nuk diskutohet. Që nuk ka këngëtar që ka përkrah njerëz më shumë. Se unë e di se jam kon. Unë nuk knoj këtu Shumë për po. amerikan, as për gjerman, as për kinez, knoj për popullin. shqiptar, për popullin tem. Unë e di çka don populli jem, e di çka don publiku im edhe aty do të me kanë një thjesht në skenë, me knu. Normalisht që unë jam një farë shefi asaj skenës. Po, normalisht Po, atë dorën publiku tonë. unë s'kam shka shkoj në diskotek me Po du me sa kupton. po du me cek një rast në Amerikë pa emra, normal, se i kena këtë kolege kolege. Edhe e na kon një New York. Na kena qenë shumë herë bashk. Edhe një menaxher i një artist ose artistis po du me cek, tani e dihet, kanë ardhur me bo foto, edhe nuk i loke adhurues të fansat, që të me thonë, me bo foto. A Lobi tha, se tha s'pilen? Jo, tha se këta kur të bëjnë foto, tha nuk vinë më me po në koncert. Lobi tha, që të thonë bre? Tha, ata, E kundërta është. Po ata preqen për krejt, apo kupton? Lobi Edhe tha, për mua edhe për bere tjerë. që ta të met knena. Po, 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 edhe kur u mosh krejt, ai 90% ishin konë për këto, po ish pas nolët e dera. Atë këto. Po, lloj ti të tregoj drejt, po e vërtet e kjo. A mo, ndëgjoj, ata paguajnë 100 dollar me orë mrapi. Unë mos me bë një fotografi, qysh dhe dje unë i kom thy dham Qysh me afru. Qysh me afru ose mi rrit këtu followersat. Pa i blej followersat, la për ata jeri keti keni real, edhe s'ka të unë fake. E menzi i kom arrit me punë me ketë, edhe tash unë po bona VIP, a? Bona VIP edhe pi fshi krejt, pe la veç një ose zero, po VIP. Nuk ka dalë vëlla se kena 2 milion banor, nuk kena 200 milion këto. Se veç njerëz zotit ta ban tek ti he ketë çata që i kim mrapa. Në Ulqin, këndojshim me disa vende të mëdha royale këtë, pasha zotin, tri këmishe i ndrojsha se dalsha fotografi me ketë. Po. Kere vërtet. dalsha fotografi. Tri këmishe i ndrojsha, mu bëjsha qoll, hisha ndrojsha, dalsha Edhe në dorë, 300 ka ndodh veta 2 orë mas nesë të foto ka bo. Po, Krejt salla, një ka një. po. Qëre, Te pista Kosova. Në atë kohë nuk kam pas iPhone, edhe tash më bëjnë fotografi, do të thonë maturat e ke, si vjet kam pas shumë matura, faleminderit për keme. Po, e kam Dhe pas, ka kalu e mirë. kam shumë aktiv. Po do të thonë ai është një kujtim. Normal, është. Po, Ai po jam Ndryshe të është po ty fotografia. ti me refuzu për foto është, po mënoj është direkt një mos me njohje. Irani na sulmoj. Së të një alo. Si që ajo bankë tine? E ceke që fjallën VIP. A menon që ka VIP-a në Kosovë? Jo, më çfarë VIP në Kosovë, qysh VIP. Ku VIP ti shkon në qetë aty karkaleca dhe kruda në kënej, në shtëpi shkon han suxhuk me gjizë, kena unë edhe para luftës suxhuk me gjizë. S'kam qare pa... Po e çfarë VIP-a po është zote. E lexova dikon. Leti E VIP-a. shkruan njëri këtu. Ky Ironi si dhomi veç natën. Po të më ke. E fort kjo. Si lokacion është e Ironi po. e kanë qetë. E, Love, s'po Por puna. ato puna VIP-a, unë menoj, unë e di që Se ka të VIP-a, drejtë bre. çdo kush muni VIP, a vëdi po VIP për zotin. Standardi ndryshe për me qenë. Po, që shikoni, çdo kush prej neve e ka një arsenal mropa, po menojmë pasunie, gjithçka që kena ndërtu këtë jetë e kena punu, po nuk kom je fort më shit si VIP, sepse zot, aty ju kujtohet në pandemi që ka ndodhi. Tak, në shpe krejt. Krejt në Eh, për që ato nuk ban fort me fluturu, me për tokë pak. Unë i kuptoj të rritë këta gjeneratën e re, që këqyrë me Lamborghini, me Ferrari, me këto vandin. Nashta kena mujtë edhe na, po mas luftës na kur kena dali na mënu shumë më shumë për familjen, dhe na për shoqni, për kojshillak, ka s'kena, ka si kem shpërnda ato pare. Dhe në shoqysh i kem shpërnda, se sot veç është më ja bo një milioner i mbledh për një orë. Bravo. Që është që zbohet lehtë. E kjo zbohet. Kom Po lënë shumë gjurmë të mira. autoritet, shumë besim te njerëz. Zbohet letë, ose menoj që mujnë me bo që tash artistat e ri. Jo, kur njerëz në bojë. Artistat Publikisht. e ri, ai njerëzit po vinë te na, që s'un pi shërën ministria, e po dalin jashtë shtetit dhe pi lypin parat, normal. Po menoj që edhe artistat ndihmojnë, pa dyshim që ndihmojnë. Normal, normal, po që normal. Para se me këndu, Ben, jena te artistat e kishim bo një lojë, se vera që të lezet e ka. Hajde Margarit, çka ke bo se unë nuk. E ndryshoj Çka ke bo ti fytyrën, me Labi. Katrina, me do jetën me to. Po, Kena qa? bo pret se pi shpërndaj, qështu kena mi shkru. Po. Është, unë në Labi, Me qa mi shku? që me E shkru, ko qëro këto? ona shku e ki, këtë jena të Po. pajisën. E Qysh mi? Qysh të... Qysh e këtë kjo? Është Po. që veç e hap. Loja është play, play për me lëshu muzikën, skip për me abo skip kongës që s'don me ngu, edhe delete është për me fshi komplet që s'un e ngën hiq, do me thonë, as s'don me pa. Tash unë kom e dhonë tre emra, tre artista, edhe ju keni po valla la po, ti tha jo i ngoj krejt unë. i ngoj. Jo, jo, jo. Ani ti bëni play. Ja, Ti po, the ja, jo, se mi veç veç me shkru p-ja, na? A ta Ti shkru në p-ja. fillim Ja, ja, the, sa- unë jem lavi, foli shlir, pytni qa dëni. A me shkru p-ja, në cilën shkru. Play, skip S edhe delete D. Po? PSD o kanë del. O, E, e, e. Play, po? Play, skip Okej. edhe delete. Të s'më manzan, delete, Unë e bëj okej. veç shkronjat e para edhe e ndajna qështo. Tash unë po ja u jepi tre emra, tre artista, femra meshkuj, edhe po i renditëm na Unë e foli drejt, kështu unë nuk e kam problem. Po. Drejt edhe po foli edhe labi drejt fol që. Po të ndrejt, po. Hajde, artisti, artistja e parë është Dafina Zeqire. Tash renditni ju ku po doni, unë e rendita ku deshta. Ah, okej. A po doni me bo play, a skip a delete? Qa Dafinën, mendoni për Dafinën e ngoj me shumë kënaqësi, Dafina është na këtë na çështë këngëtare shumë e mirë. Do më thonë, edhe nëse një këngë e saj na mund mos më pëlqy, Dafina më pëlqen, ç'është këngë. Do më thonë, Dafina, Dafina është play, gjithmonë edhe e, play e e kisha kam ngu Dafinën. play. Edhe ju uroj shumë sukses edhe kam rri shumë mirë. Kështu që në rregull është, absolut, Okej. s'diskutohet. Ka këngë që janë dëgjoj. Ë, artisti i ri, i radhës është, po i ri është Butrinte, Butrinti Miri. Edhe Butrinti në play, Facer ka bo bun ditën e mirë, veç graj, play, shko. po Unë nice, skip, edhe Butrinti është pse skip? Thjesht s'më pëlqen. Okej, si, mu më Nuk duket është që artist që e ngoj. Okej, këngë ti ka të mira, imazhin e ka të mirë. E, për këngë nuk e di, po më ka hes, ka hes. po Okej, okej. Kështu mënyra artistike nuk është që më pëlqen. Që drejtën. Foljes. Mahmut Ferati. Mahmut Feratin, unë Dora po ndridhet. Që shukove? Zemra po më çan. Mahmut Ferati play të Play, play. Jo, me raste skip se i ka do këngë që që ti keq, kështu që se kisha ngu. Se. I ka do të dhimshme. Po dhe, për qatë... Në kom Po qatë. ti krejt dhimshme që të pilun. Po. Dhe po na shteni krejt balada. Po. Tash ta kënejnë e kom patriotike, tash ta I në ka do dasma që s'u një këshani, po të ka dhe drejt kështu. Do kun dasma. Shumë si shapo që mini, jam do balada që i ka, e në edhe i kënuena. Një me moti s'pas kanë dalë intervista sa ata shpesh janë konë çdo televizion. Vlezrit nziu. Ani dhe, Play, play, në rregull. Me keqardhje, skip. që vë pikë më, jo ne për bëj delete. Jo, më se më kushtoni mu, s'flasë me. Zemër. Jo, ap, që unë kur njetë, shiko, shiko. Shkurgjua. Kom pazar me një emision, unë 21 më kanë. Dhe më pyetën për një dy këngëtar, ishin në formë në atë kohë. Okej, Edhe një pak më i moshu, një më më i ri, edhe më vetëm tha, ki konkurrencë. okej. Edhe në pasher për zotin, thash ju, vëlloj, nuk kam thash as kur s'kom e pas. A di pse, se Po, unë ne, shkruaj po, çaj, Labinot Ajiri, ata kur vinë të unë në mbrëmje, vinë të Labinot Ajiri, të tjerët janë në rregull. Po, shumë rregull. Mu s'më hinë në punë as që shknojnë, as një sen, po më as s'ka as një gjë që unë pengon në tyne, kupton? Okej. Edhe kemi raste ku i kom prezentu në diskotekë ose në dasma, filan këngëtarin, kanë thonë njerëzit qubre se s'më përdorojnë, po unë s'kom mujt i thonë Jo, ati, normal, ole se se kolegë. mos e po, e ka kupton, edhe ju mundu më kom modest, po tash te mikrofoni se cili e din kapacitetin e vetë. Okej. Hajtë s'po nguci mo. Që kjo është tabela jam. Lavit mi apo veç ti ka bu. Jo, Plus, unë i kom thonë kështu Ti i sinqert të kallzove, a? gjë. A je Vallai në sigurt? muzikë nuk kam hatër edhe. E se bini është një ndryshëm, ma i Po. komponon kohë. Po normal, kur i ki koleg, nuk mundesh Lopit dhe nuk i me takon. Nuk i takon, mu më takon. Së më shtimë Ka raste që edhe kanë s'kam fol problem. shlirë mëre, se kanë pas problem, i kanë shajt njëri tjetrin. Janë atë më shojnë mua. Ta i Vetë live të unë. nisë tani na. Tani na s'tallëm. Qa ti më të mendoj? Ja, tani unë i live në Facebook. A kupton? Tash po i në TikTok për me marrë pare kisha, a din e bile bile, nese, s'po do më fol. po. Hajtë ma mirë knojna. Ja, ma- A knojna na i dis. Ama ka pak. Rnof Drenica. Unë e përmoj sot kështu se Lap, qa po knojna? Të kemi pak. Hajt një kom pak më atë Se ka hareshme. njerëz përveç krejt shikues në dëgjues që janë, ka edhe njerëz këtu përreth që po kanë qep më nani të knoneve. Po i shoh, Po të pëlqen publiku? po, shumë. Okej. A ka naj bakshisha jo, a publiku i lutem. Fund, se s'na qef na mu po. se bojna për zyla. O jetë të thras, por nuk gjendesh do dashurin që kam, kur mos ma largo. O jetë të thras, por nuk gjendesh do dashurin që kam, kur mos ma largo. E si ta them sa shumë të dua, si dritën e syve të mi, jo në botë më s'ka për mua, lulet bukur si kur ti. Si ta them sa shumë të dua, si dritën e syve të mi, jo në botë më s'ka për mua, lulet bukur si kur ti. Mos me lën vetmi, veç për ty jetoj, e imja dashuri, kur s'do të harroj. Mos me lën vetmi, veç për ty këndoj, e imja dashuri, kur s'do të harroj. Si ta them sa shumë të dua, si dritën e syve të mi, jo në botë më s'ka për mua, lulet bukur si kur ti. E si ta them sa shumë të dua, si dritën e syve të mi, jo në botë më s'ka për mua, lulet bukur si kur ti. E si ta them. E përshëndesim Lorin, Lori Kaçka, kënga e saj. Po e du qysh kur e ka zhit para një 27 vite. Na kënaqë që çfarë këngë e mirë Lori që s'ka shku men. Unë e di që gjithmonë na me Labin i kena rifresku këngët e vjetra. Kena Po bërë hit, nijem për këtë sen. Do më thonë, kur kena bo në remake, do më thonë, i ka 15 vjetë, që në më thonë, lirisht se kanë ditë që është ripërpunimi. Edhe gjithmonë këngët e Tentes, Fisnikët, Velisaitit, Trisit, do më thonë, i na të vetmit na që këngët artuse i kena knu, i kena shtin trend mu knu në club ose në për Nejat moja. Laba ke bo, a ka naj sen që ke bo kompromis naj sen, do me thonë për sa i përket muzikës, është dash me bo diçka kompromis? Apo gjithmonë të ka shku kështu smooth, slow? Qysh ke dash vetë? Unë nuk kum bo kompromis kur me nënshkru kontratë me dikë. Po, që të të Kom pas ligj vet, përveç me Ilir Balin shokin tem, që mi ka bo vizat ka 5 vjetë. Po s'm ka marrë pare Iliri. E tjerët kanë këshirë me marrë pare. Ilir Balin, për ndryshe e kena sponsor. Po, JP.com edhe IB. Po, e, Limuzin. Do më thonë, edhe nuk më ka marrë pare kur, edhe nuk më ka kushtëzu kur. E tjerët kushtëzojnë. E më më kushtëzu mue, nuk jam fort i letë, sepse edhe nuk, e, nuk ja bi kërkujt dillin mbi kry, po. me rëndu, ama kom punu qysh ta bini, shumë me ato që mu ma ka marrë menja. Ka pas shumë raste që s'kom bo kompromis për shumë gjana, po nuk thu këtu në emision. E, ka raste që ka, shembull, ka ndodhë një herë, filan njeri ka thonë, unë të paguj të jap që ka s'fare, po i kam thonë, jo, s'ki pare me pagu, sa unë muj me të lypë dhe si kom shku hiq. Me në bashkëpunime me artist, qoftë femra, qoftë meshkuj, a ke pas naj kriter, për shembull, që është dasht me ju përmbajt, se ka qenë një lajm që e lexova ma moti, një bashkëpunim me Genta Ismailin, që s'ke marrë pjesë me një videoklip kukun, ajo ke dasht vetë me xhiru. E, qëre, Genta, Genta është diva e skenës shqiptare. E, Genta vërtet ka qenë diva e stradës edhe është, hala, po njerëzit e, i çon era, do të thonë jeta andej këndej, po prap njerëz të mirë bin në binar prap. Ë ka qenë një klip konga, harrova cila kongë. Shkurt e shqip ta them a? Shkurt e shqip, po, po, e atë, ajo. Po, është Manol Labin klip? Po, po, ama Genta ka qenë për pak po. me veshje ah, ekstravagante. Okay. Edhe unë isha, isha ku Po më në rrugën për në parlament, a ne, ne nuk kisha po. dëshirë fort me, me dalë me ato skena, se isha person që mediat bëjshin portalet marrshin po, shumë klikime me mue, më kupton? Edhe marrin ala. E tani unë po ta thonë që unë nuk dal. Qështu qysh je vesh, ose që ka pas më vesh, nëse s'ka bëj menaxher, sa e kam thonë. Po në klipin E kena lon klipi ka dalë edhe është në rregull, mendoj. Kanga. Tash a i ki këto kritere apo jo? Unë i zgjedhë do jetë, i zgjedhë. Me vetulla e kuptova. Vepron se me mbas momentit shumë raste. Po. Do të thonë, shumë raste ka kur i, i don me bo një këngë niset edhe e bën. Po një djalë, një djalë e Ferizajt, Fidani, Fidan Ahmeti, se pa të Po, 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 Fidani, po. Edhe po e përmeni, po djalë shumë i mirë, Edhe po ma dërgon një kongë me dëgju unë për me knu unë. Okay. Është rast i vërtet, edhe tash e kemi klipat kongë edhe, edhe bashkë e kemi bo. Edhe ai Agoni, te e kanë komponu dhe djemë të rije, kjo punë është para 10 vjetë. Edhe tha, i nderu me kam një kongë fëmijë, thash, ajde dërgoma, ma dërgoi kongën. Thash, ku jeni? Tha, në studio. Aq mirë e kish këndu ai kongën, që mu më befasoj. Thash, ku je ti? Shkova aty, bile ka qenë Xhimi, Xhimi shok të produksionin, po. Ishin kom plot aty. Edhe unë hina kishe pe knoj kongën. Edhe i thash, Fidan, a di pse jam te knu kongën? Thash se kena me bo bash duet, thash se ti ke knu ma mirë se unë. Për zotin po, që ku mi po? A, qysh? U habit krejt, valla, qysh? Edhe vetë kur dush Fidanin, edhe kemi thirrë në emision. Po. Edhe thash kena me bo duet, tu menu që bëj gare. Ato atje tu habit ata producent, thash, o djalë, thash, s'ka lidhje, thash, kemi me knu edhe kongën e kena bo klip edhe është konga. E, qështu, këto rastet. Margarit, na po knujnë, a, ti, që më është më në ngu. Unë kënas në atë ngu. Sa bo kena me knu në këtë sezon, a, Po, pa, pa. Po që ato e kom thirrë në fillim, në normal që edhe për respekt e për këtë, po e di që që së në nzomo. Ja, s'mo, U loj, kona po ti fundit sonte që kom shfrytëzu. Deri kur, Labi, është, do me thonë, ky momenti që s'bën me të nguc hiq me thirrë në intervista, kësi gjana si je nxonë me mbrana. Po jo veç mu, po asnjë artist po nej, unë po më unë kam data shumë si vetë, faleminderit Zotit, edhe në diskoteka, edhe në dasma. La, për ki edhe... Kam një sezon të bujshme si Edhe vjet, edhe shumë edhe mirë. në diskoteka në klub e ki Po. data gjithmonë po. I keni në Instagram krejt. Bile, do të me të cek që na ka ndodh x herë në përmbrëmje humanitare bëj shumë muzikë ma mirë. Kjo A, e dhe kjo që e e kena, e kena vërtet, kjo diskutu në skin. e kena diskutu shumë. I kena A di pse ndoshta që mos me menu njerëzit që qa është? është koncert humanitar ose mbrëmje humanitare e s'pi jep zor se s'ka marrë pare, për kundrazi, a po vetë u bëjke. Po, Se a di pse se njerëzit dashën me kontribu, edhe na kënaqshmi për filan rasin, familja tij aty i marrshin parat, edhe kalojshin tepër mirë mbrëmje humanitare. A buena? Hajde, po. Po no, dhe buena. Kjo, heti, pa diskutueshëm. Okej. Se unë ty të zgjodha Më të mira ndër shoqët Që ti ke pas E para më fole Dhe mendova moj Që kur s'ke me unda Së bashku kaluam Dhe krijuam të shtrejtën dashuri Për api vetmuar Kujtoj ditët moj Dhe netët me ty Sa m'ka marrë malli me t'pa Nuk kam dasht me ty me nda Ditë e natë të kujtoj E në zemër të mbaj Sa u ka marrë malli me t'pa Nuk kam dasht me ty me nda Ditë e natë të kujtoj E në zemër të mbaj Një, dy, tre Bëje zot, bëje zot Edhe njerë të takoj Të më fal një përqafim Zgjë tjetër s'kërkoj Bëje zot, bëje zot Edhe njerë të takoj Të më fal një përqafim Zgjë tjetër s'kërkoj E di se shumë gabova Zemra foli vet Prej natës që takova Sa shumë kam si kilet Qastët që mi fale Më bën të fluturoj Pak lumturi shumë dhimbje Ajo na shkakton Bëje zot, bëje zot Edhe njerë të takoj Të më fal një përqafim Gjë tjetër s'kërkoj Bëje zot, bëje zot Edhe njerë të takoj Të më fal një përqafim Gjë tjetër s'kërkoj Dikur u kam dashni vajz Gjela në mine ka pas Kur ajo më tha të du O sa shpejt më ka harru Gjejlan, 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 Gjejlan Oj Gjejlan Sa t'jem gjallë, shpirti im falma Se kur des dash, vorrin kalma Kalma vorrin me qibrit Pas ke qenë moj e pa shpirt Gjejlan, Gjejlan, oj Gjejlan Gjejlan, Gjejlan Oj Gjejlan Lan bre. Kështë që ke Gjilani. Dojna me vladit lavin. Pse kështu? Kjo është për lavin. Kom ja bo do pytje. Edhe, po mirë, shumë i meqëm. Kom i t'i bo do pytje, ki me majt dorën krejt për funit. Po tash, apo më len? Ki me majt dorën krejt në akull mrena, a? Po mos e ftohë kom e njeri. Deri sa të përgjigjesh. Kur s'përgjigjesh e mon dorën mrena, kur të përgjigjesh e hek. Kur po me ndaj zëmë për luftë. E qa menon ti për luftë? Jo. Apo fillojna? Të shohim sa pe duron akullin. Krejt, krejt, kështu që të mirë, dorën. O, zot lajt dhe të naj shpirtin. S'pas ka më të bërë të notën. Jo, kë sot, jo. Faleminderit se naj brut. Na kështë për ma keq, na të i buhare. Okej, hajde, pyetja e parë. Kur e ke pa Bleron që ka bo botox në ftyrë, atë ka shku edhe ty menja me bo të njëjtin sen? Jo, po shë zotër, as kur s'kom bo, as nuk baj. Jo, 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 jo. E ke dorën, nuk e ka? Po. Prit se tash i kena pyetjen tjetër. Ja, ja. Për si pyetja? Kena alo pyetje. Për si pyetja hi krejt. Hi krejt. A i ke morë shortë se kena në bazen jo? Po. Po thua? Po. Hajde, si të dole. Cili është sekreti që nuk, je, nuk ju ke tregu fansave tu deri tash e që sot po na i zbulon? Ja, ja, Hajde, hajde. Ka shumë sekrete, apo. Hajde një, se këtë s'po të qesi me i thonë. Mm, o, ko shumë, e, dhe në sa mes. Ja, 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 deka. Hajde maj, maj e dorë. A ke pas naj situatë ekstreme edhe që të është dasht me zgjedh dashurin apo karrierën? Ja, gjithsesi dashuria e parë është. Bravo, u kry, më zënë Po e ke pak. Hajde, po shumë pak. Po sene. Ja, a ke bo nego ja? Jo, i pari je. Jo që e vene, mos gaboni me shtipo. Ndrro dorën. Hajde, po. Ja, u kry, mëse. Ja, ja, dhe një dy pyetje i kam. Jo, jo, kjo. Margaretën, zoti ta rujt. Hajde. Lumë goja. Kështu një thes me po mlo krejt. Po munona me mlu mirë. A je pendu najherë për famën që e ke fitu? E, fama është e mirë, është një, një po mendoj çels që ti çel rrugë, varësisht qysh e ndërton, po në disa raste nuk është edhe shumë e lehtë, jo që s'është e lehtë, s'është e lehtë fare, po nuk është fort e mirë kajherë, sepse është si, është si lloç i gjallë, ka dalë të se se kryta ketë. Si të përgjigj. U kry. Hajde vetëm unë jo për lobin, që në për Okej, hajde, që të ti për Për sekrete. Dy durt, pra, ma si po dënë ti për lobin. Dy durt në zjarë për lobin. Për nokëlla? Zjarë, zë për nokëll. A ju ka ofru najherë lobit, naj lidhje fake për para që me u dok në media? Me i dhonë pare për me u bo me dikën, veç me u dok media që është me qatë person. Lobit e ju ka ofrua? Se, nuk e besoj. Si në s'na pas si farë. Hiki. Nuk e besoj. Jo, Edhe një. Na nuk na djem skandaleve, na kena punu, kena bo muzikë të mirë. Po bojna skandale Na, si puna qeverisë më prish. Që kjo pak ma e ronë. Shka ka ka më i Ti ke të... hajde, hajde, Margarita, Stika pas kësos. në kumorë të A kjo pa shpejt. Jo, moj, të Ja, thashë fort, unë as po për muj. lobin. Hajde. Hajde. Po shpejt. E, bjerë bre, se kom ditë që e në okull për mua. Kena me pru, zjarë me kena provu, po në okull s'ta Po, kena. më shpejt. Jo, moj. Me qëllim jam të vënë. Ja, ti miro mo kësaj pianos korë. Ai ka of... O, po, po, një me Hajde. piano, që e fundit. Hajde, hajde. Ai ka ofru najherë naj artiste femër diçka tjetër labit për me i nimu, për me bo një bashkëpunim ose me dalë në pasi Po, more. Po, kësi orë më kam blerë. Orë më kam blerë. Ti, Jo, ti u si dash me ore, përgjigj. Jo, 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 jo. që orë. Çfarë ore po menoni? Ja, Faleminderit ja baka kiamet. e, nuk ke fort bishkuk. Jo, bes e flatko. Po më ishe me po më ishe me mojt në Po Margarita më ti boni tri pyetje ti des. Ja, ja, ja. Faleminderit, Lab, që sakrifikove. Veç, a kone ku që ti miro pianos, unë për sot. Që Labi se den. E ju knasëm faleminderit shumë. Do më thonë këtu në këtë konak e nisëm verën, a? Po. Inshallah more mirë na shkon të gjithëve. Lumë goja. Qa po mëna, qa kështu kënu diçka tjetër lëp. Qa po tani, atë ritmike a balad? Qa dush? Çka dush? Hash. Tash në vend t'akllit pe knoj një kongë tjetër. Me nxej situatën. Qaj kur të pisha man aman si t'ja pak limone Qaj kur të pisha man aman si t'ja pak limone Sa për hatër të moj vaj, sa për hatër tane Sa për hatër të Margarit, sa për hatër tane Uj kur të pisha man aman, mos e turbulloj Akli kur të preksh aman aman, mos e turbulloj Dashurin e parë moj vajz, kur mos e harroj Dashurin e parë or djalë, sa ma shpejt harroj Kena knu ballë sot, ha? Besoj që po. Po, edhe, ja, edhe një baladë në Ha? Okej, okej. Edhe një baladë, mos po të lodhëm. Nëse në zemër s'më ke pas Nëse me shpirt s'më ke dasht Pse s'u bane fer me mua Pse në fillim s'më ke tregua E harrove kujtimin tim More rrugën e pa kthim E harrove rinin time Solle dhëmbje në zemrën time Do të mundohem të harroj Vështirë e kam këtë e pranoj Lamtumirë, lamtumirë Të uroj unë çdo të mirë Do të mundohem të harroj Vështirë e kam këtë e pranoj Lamtumirë, lamtumirë Të uroj unë çdo të mirë Bravo. Faleminderit. Madhës Labi. La faleminderit shumë që ke ardhur. Edhe jam i njës gjithmonë. Dhe na ke zburu e kena kalu shumë mirë, edhe u knaq shumë. Knaqësi edhe për mu, hera e parë me të intervistu. Edhe publikut kanë kërku gjatë krejt vitit, se ti ke qenë fillim, gjatë krejt vitit bile jam detyru do raste të ishim pse s'e merrni Labin, unë ja çojsha. Që më konë ndër të Po, parë. je kon ndër të parë, edhe të, gjatë krejt vitit Kështu më jam kanë rritën kërku. e followersat, like-at e krejt, tani fitojnë krejt. Unë s'fitoj sen. Po, ja na, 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 na s'kena harrua, apet kena thënë pra. Ja, u kry, edhe me këto, edhe me këtë emision fitojnë like. Si like edhe lek fitojnë. Faleminderit. Gjithsesi ju shkoj këtë media, portale, sidomos ato që më kanë përkrah përpara, ju shkoj krejt. Po. Mos ta marrin që kam me në nga njerë që s'ju shkoj, po kam dëshirë që për njëherë me i kry që atë E ka, javë edhe e çao. ka se- Labi një fazë kur, kur mirë veç me media ose me i kryin intervista krejt edhe Po shumë mirë se çdo ditë s'ki qa me bo, Këto qa me ditë kom bo. marrë krejt me media. Faleminderit Lab ke knaqësi me të vërtetë. Faleminderit edhe për juve, edhe ju përgëzoj për emisionin. Shpresoj që kom ju shku mirë si çdo herë. Faleminderit shumë. Mirë që thirrni artista edhe normalisht live me ditë me këndu këtë emision. Edhe besoj që edhe shikuesit ndihen mirë. Unë ju uroj gjithë shqiptarëve kudo që janë pushime të këndshme kudo që ata shkojnë, e sidomos gurbeqarëve në vendlindje, e shyqyr që na vinë se pa ta s'kena gjë. Jo, vërtet, s'ka energji pa ta. Faleminderit atëherë, miq, ne shihemi përsëri javën e ardhshme me artistjen. Natën e mirë përsëri. Natën e mirë, faleminderit.